Me pankarta e duam Koretinin të pastër nuk e durojmë ndotjen stop helmimit të fshatit, banorët e Koretinit kërkuan daljen e rrjeve së ujrave të zeza në lumin Krivareka që kalon në për këtë fshat të Kamenicës. Qëllimi i kësaj proteste është ndotja e lumit nga qyteti Kamenicës të cilët e kanë bartë kanalizimin prej daljes qytetit edhe në fillim fshatit, në fillim lumit dhe lëshojnë kanalizimin. Dhe kjo protest është pikrisht për me hje këtë ndotje, këtë që është e shkatëru, në bramje, zakonisht aromat na nuk mujnë me jetu banorët, kështu që protesta është duke vazhdua është hera tre që dalëm, kena pas premtime, kena pas, po asë njëherë nuk është ndërmarë, sot jemi pak më të organizumë dhe kemi vendosë që së bashku me banorët me mbyllë kanalizimin atje, sepse sa kanë të drejtë ata, qa që kemi të drejtë na me mbrojtë vetë vetën. Rrjedhën e ujrave të zeza pranë lumit që rrjedh afër shtëpisë së tij e kundërshton edhe imami i xhamisë së Koretinit Fehmi Leci. Lum i cili se është shumë i ndotur nga ujrat e zeza. Vërtet, jeta është shumë e rënë dhe vështirë. Unë banoj afër këtu, afër lumit, shumë afër e kam shtëpinë. Nuk kam mundësi as me dalë në bërë të shtëpisë. Është vështirë edhe rrugës me kalua, është vështirë edhe dritare të shtëpis me i hapë për freskim, për arsye se kundërmën shumë erë e keqe edhe rëndë. Ne kemë bonarin, kemë pusin, por nuk e shvezojmë për arsye se është ndytë. Ata përdorëm vetëm për pastrimin e robeve, gjonave tjera thjeshta, kurse përpije marëm ujën e përvisët malore. Së është vështërsuar jetesa në këtë fshat për shkak të ujrave të zeza, thot edhe banori Musa Demi. Edhe këtu jetojmë afër 30 metra këtu nga kjo ndotje tepër e rënë, e cilën na mundon shumë e shumë. Pra vetë pamja të rregullt dhe protesta këtu se kemi pak nësitë ndryshme, të jetë mdhaja, ujrat e zeza dhe plehrat, enët e ndryshme e kanë bënë atë vetën që gjdo ditë, nuk ka asë një familje e cilë nuk lajmërohet të mjeku përshka këfytit apo mushkrive. Nuk ka fëmi që smerë do një medikament apo shirup. Zëdhënësia e pushtetit komunal të Kamenicës, Margarita Rushiti, tha se mbështesin këto protest, por që nuk mund të ndërmarin asë një veprem pasi nuk kanë mjetë bugjetore. Që nga fillimi viti 2018, kemi punuar jashtë zakonisht me analizat se qka duhet të veprojmë, se qka duhet të ndërmarim dhe kostoja e përgjithshme për trajtimin e ujrave të zeza ka dalë diku të jetë 18 milion euro. Fatkeqësisht, Komuna Kamenicës ka bugjet të pamjaftueshëm ta trajtoj problemin e ujrave të zeza, ndërka që ligjërisht nuk mundemi ta trajtojmë vetëm problemin e Koretinit në përgjithsi. Kemi kontaktuar me shumë organizata ndërkombëtare të cilat merren me trajtimin e ujrave të zeza, por që nuk kemi marrë ndonjë përgjigje pozitive. Gjithashtu jemi drejtuar me kërkesë Ministrisë së Integrimeve Evropiane, Zhvillimit Ekonomik dhe Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor për të parë mundësitë nëse ky projekt i Kamenicës do të mundet që të hyjë në projektet e nivelit nacional si prioritet. Për këtë gjë kemi marrë përgjigje pozitive. Banorët e Koretinit të Kamenicës protestuan edhe të hënën dhe të martën që shkoi, duke kërkuar ndërprerjen e ujrave të zeza në lumë.